pas tre muaj veheshtje. Ish kryetarja e komunës të Tetovës të, të Uta Arifi u është përgjigjur akuzave në adres të saj nga kryetarja aktuali komunës të Tetovës, Bilal Kasami. Ish kryetarja Arifi ka thënë se Kasami më së shumë t'i pomeret me punën time si ish kryetare duke drejtuar akuza në disa sfera, se sa me punët që presin atë. Ish kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi gjatë një prononcimi për Utrinski briefing ka thënë se komuna nuk ka pasur mbi 800 marrëveshje në nivel vjetor, por bëhet fjal për pagesa të kohë paskohshme ndaj personave fizik. Kryetari aktual vazhdon të zhvilloj fushat para zjedore edhe pse tashmë është krye bashkjak. Lidur më akuzat se ka pasur 800 njërës të punësuar me marveshje, pa dyshim se nuk ka të tjil. Jem bërë pagesa në komisionit të nëryshme, por nuk bëjt fjalë për punësime, por për angazhime për komunën. Nuk është korekte të përmendin e mbrat e njërzve në opinion, Tha të, të të utarifi ish kryetare komunës së të tovës. Arifi ka shtuar se komunën e të tovës e ka gjetur me borgje dhe gjitha vitet ka punuar me këtë borgjë, duke e menagjuar dhe mos debatuar për të. Ajo ka bërë të ditur se tre muaj ka heshtur për t'i dhen hapshir kryetarit Kasami që të njihet me problemet e komunës. Kryetari i komunës së Tetovës Bilal Kasami publikoi listën e personave që kanë marrë mjete nga komuna e Tetovës, siç tha ai, me marrëveshje në vepër. Pretendohet për 811 marrëveshje për 406 njerëz, kurse shumica nuk kanë shkuar në punë. Dikush ka marrë 9000, tjerë 15000, kurse të tjerë 25000 e 30000 denar.